nuk ja kanë zën odhen askujt, vetëm po e kryen punën e tyre. Por raportimi gazetareve të mediumeve kosovare për situatën e protestat në veri të Kosovës, duke se po ju pëngon protestuesve sërb. Pak e naqesit ka shimedjave këta të fundit i shprehen me dhunë fizike kështu që në një periudhë kohore prej 3 javësh në Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës janë regjistruar 30 raste të sulmeve kundër gazetarëve, kameramanëve e fotoreporterëve. E pikërish për këtë vepër, është arrestuar nga policia e Republikës të Kosovës, Dalibor Spasic. A i kishtë të sëlmuar ekipet e medjave në Zveçan. Jo vetëm në këtë komunë, gazetarët u sëlmuan edhe në Leposavec e mu për këto sulme, edhe në manja Vlaskoveq, do të balafachohet me drejcin. Në potë njëjtë në komun, gazetaret u sulmuan edhe nga Urosh Vuka i cili po ashtu arestua së fundëmi nga policia e Kosovës. Diri me tani për sulme ndaj punonjëzve të medjave, Vuka është personi i tretë që arrestohet.